Përshëndetje Shqipe, a je si je? Në këtë video do t'i prezentoj 9 rekorde botërorë të jashtëzakonshëm. Nëse do një më shumë video, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të klikoni zilën. Më së shumë t'i blejt në trup. Në maj 2015, Gao Binguo, një kines 55 vjeçor, thaj rekordin botëror për numrin më të madh të bletëve në një trup. Gjithsej, 1.100.000 bletë. Pesha e gjithë bletëve ishte 108 kg. Binguo pesoj gjithsej 2.000 pickimin nga bletët, dhe e pinte një cigare për të parandaluar bletët që të mos i hynë në gojë. Apneja më e gjatë në botë. Me datën 28 shkur 2016, Alek Segura Vendrell arriti të qëndron 24 minuta e 3 sekunda pa frymë. Hidhja në ujë më e lartë në botë. Për të thyer këtë rekord, brazilianë Lazo Schaller zgjodhi një ujëvar në Lugano të Zvicrës, e cila është 58.8 metra e lartë. Ai arriti një shpejtësi prej 123 km/h në orë. Hidhja më e lartë në botë në një pishinë për fëmijë. Darren Taylor është një amerikan i cili thaj rekordin e tij personal, duke u hidhur nga 11.52 metra lartësi në një pishinë e cila është vetëm 30 cm e thellë. E vërtetë që dhëm të kërcesh në 30 cm ujë, por dhimbja gjatë disa minuta, ndërsa lavdia të rjetën, deklaroi Taylor në një intervistë pas si theu rekordin. Rekord shpejtësie në një makinë vetëm me 2 rota. Në festivalin Goodwood of Speed në Angli, Terry Grant voziti makinën Nissan Juke RS Nimo në 2 rota gjatë 1.6 km për vetëm 2 minuta e 10 sekunda. Anglezi thaj rekordin e tij të vjetër i cili ishte në të njëjtin vend dhe kishte bërë 2 minuta e 55 sekunda, pra 45 sekunda më shumë. Maraton në një rrotë. Në vitin 2016, Dougie Lamkin vendosi të udhëtonte në gjatësinë e plotë të ishullit Man, pra 60 km, vetëm me një rrotë. Ati ju deshën 1 orë 35 minuta për të arritë qëllimin. Koshi më i lartë në botë. Rekordin e mban amerikani Taylor Toney. Ai arriti të shënon një kosh nga një lartësi prej 162 metra. Bicikleta më e gjatë në botë. Antarët holandezë një shoqate të ciklizmit kishin idenë e çmendur për të bërë bicikletën më të gjatë në botë. Për të arritur këtë sukses, ata duhet të krijonin një bicikletë 35.8 metra të gjatë. Bicikleta është bërë prej alumini dhe mund të vozitet vetëm në rrugë të drejta. Ndoshta nuk mundën ta përdorin këtë bicikletë për televizor, por ata fituan një vend në librin e rekordëve të Guinness. Shpejtësia më e lartë me bicikletë. Në vitin 2002, Eric Baron, një francez 54 vjeçar, tenton të arrijë shpejtësinë më të madhe në botë me bicikletë. Fatkeqësisht, kjo i ndahet në gjysmë. Ai shpëton dhe 13 vite më vonë provon prapë të thënë rekordin.
Në vitin 2015, Eriki arriti një shpejtësi prej 223 km në orë, duke u lëshuar nga një bjeshkë me borë. Mirë po kja nuk i mjaftoj, dhe në vitin 2017, a i thënë prap rekordin e ti duke u lëshuar nga i njëjti vend, dhe duke arrit kësaj radhe një shpejtësi prej 227.7 km në orë. Kjo ishte e tëra për këtë video, faleminderit që shikove Top Ship dhe mirë mbeç!